Zë ministru, kemi pare se keni bler dron Bayraktar, keni takuar edhe pronarin e kësaj kompanie, po bëni blerje të reja, cilat janë planet e ministris tuaj të qeverisë Kosovës për modernizimin e forcës sigurisë Kosovës? Ne e thashëm e herë, të blerje tona janë në përputhje me planin gjithë përshirës të tranzicionit, plan që kemi hartuar së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në inventarin e forcës sigurisë Kosovës ka shumë armatime dhe pajisje që janë blerë dhe dhe të blien. Kemi një blerje, një përshpejtim të blerje, mund të themi, dhe kjo se rezultat i mbështetjes së kryeministrit me buxhet. Ne kemi pasur gjatë gjithë këtyre dy viteve buxhet shtesë për forcën e sigurisë Kosovës, që kanë ndihmuar në plotësim edhe blerje të pajisjeve të ndryshme, në këtë aspekt edhe blerjen e dronëve Bayraktar, që janë me të vërtetë një sistem i avancuar dhe modern, jo vetëm për vëzhgim, po edhe për aspektin luftarak. Ne vazhdojmë të kemi bashkëpunim me kompaninë Baykar dhe do të vazhdojmë të kemi bashkëpunime të tilla edhe në vazhdim, jo vetëm në aspektin e blerjeve, po edhe në aspekte të tjera. Dhe vlerësojmë që është një raport i vendosur që do të zgjatë. E kuptoj. Keni një numër sa do të jetë numri dronëve Bayraktar që do të merrni? Sa parashikoni të keni? Apo janë sekret ushtarak? Besoj që përveç që është sekret ushtarak, është çështje që lidhet me personalitetin e njësive. Ne kemi edhe prokurojmë pajisje bazuar në planin tonë të pajisjeve edhe sistemeve të armatimit. Ne do të kemi në vazhdimësi modernizim edhe plotësim e pajisje. Dhe vlerësoj që me të vërtetë numri nuk është që është diçka që vlerësohet që duhet të jepet. E kuptoj, sigurisht nuk ka asnjë problem, e kuptojmë edhe këtë, por keni marrëdhënie me vende të tjera nga ku prisni të merrni armatime për forcën e sigurisë Kosovës dhe a keni një kufizim të armatimit që ju duhet dhe mund të merrni? Një kufizim, them, për shkak të NATO-s, për shkak të statusit Kosovës? Në fakt, ne kufizimet i kemi vetëm bazuar në kufizimet që ja kemi vendosur vetës në planin e inventarit të pajisjeve. Për ndryshe, ne nuk kemi kufizime në blerje të asë një lloj arme. Ne vlejmë armë të ashtu si që kemi të parapara në planin ton të blerjeve, pra në inventarin e forcës sigurisë Kosovës, dhe gjitha këto armë blihen nga vendet e NATO-s, janë armë moderne, blihen shumica si pas sistemit shtet me shtet, pra Ministria Mbrojtjes kontakton drejt me Ministrit për kasët e mbrojtjes dhe me prodhus në ato vende, dhe ne po vazhdojmë pra blerjet dhe jemi në hap të duhur në këtë aspekt. Pra si vënde përveç Turqisë, Shteteve të Bashkuara, keni ndonjë vend tjetër, apo? Ne blejmë po, kemi blerë dhe prej vendeve tjera, blejmë prej Italisë, blejmë prej Mbretërisë së Bashkuar, prej Gjermanisë, prej Kroacisë, edhe jemi në koordinim për blerë dhe prej vendeve tjera të NATO-s. E kuptoj. Tashmë, Forca e Sigurisë Kosovës është një ushtri e re, po e them ushtri, po e them fjalën që do të ketë, besoj, shumë shpejt edhe Forca e Sigurisë Kosovës. Duke qenë se është një ushtri e re, natyrisht edhe numrin e forcës së saj nuk e ka shumë të madh, por ju keni hequr kufizimin, tashmë mund të shtoni numrin e pjesëtarëve të Forcës së Sigurisë Kosovës. Ka interes, po rritet numri, si po veprohet? Po, me ligjë tanë nuk e kemë kufizim numrin e njerëzve që rekrutojnë. Me gjithat, ne jemi në zbatim të një plani që e thashmë herë të gjithë përshirës të tranzicionit. Aktualisht jemi duke kompletuar këtë plan. Normalisht, e thashmë herë, është bërsh përshpejtimi i rekrutimit të personelit si rezultat i mbështetjes që kemi pasur nga qeveria. Dhe në këtë aspekt, ne jemi shumë ofër plotësimit të numrit 5.000 që kërkuhet për 5.000 aktivë dhe 3.000 rezervë. Këtë vit kemi bërë rekrutimin e mbi 600 rekrutëve për Forcën e Sigurisë Kosovës, cilë do të fillojnë të jenë pjesë e Forcës e Sigurisë Kosovës qysh në fillim të vitit 2024, dhe planifikojmë të rrisim numrin në përputhje me normal me buxhetin edhe mundësit që kemi në aspekt në trajnimit,
me synim që të arrim fillimisht numrin e kërkuar si pas planit, dhe më pastaj varësisht prej normal kërcënime, buxhetit dhe shumë elementeve tjerë, do të bëhet edhe rishikimi i numrit të personelit. Ka interes, zotë ministër, të bashkohen forcës sigurisë Kosovës, sepse sikur kanë ndryshuar pak këto preferencat e të rinjve, si çfarë ndodh në Kosovë? Po, e vërtetë që preferencat e të rinjve, sidomos vitet e fundit, kanë ndryshuar në aspektin e dëshirës së vullnetit për t'ju bashkangjitur ushtrisë. Megjithatë, për ne mbetet numri i mjaftueshëm, i kënaqshëm, i atyre që kanë synim t'i bashkangjiten ushtrisë. Në këtë aspekt, me të vërtetë mund të themi që përthithim pjesën elitare të shoqërisë në gjitha trajnimet edhe aktivitetet jashtë vendit pjesëtarë tonë tregojnë rezultate të larta, që nënkupton që brenda shoqërisë tonë ka interes për bashkangjitje forcës sigurisë Kosovës. Dhe në këtë aspekt edhe personeli që i bashkangjitet forcës sigurisë Kosovës vjen nga rrallët e qytetarëve që me të vërtetë përveç dëshirës kanë edhe përgatitjen e mjaftueshme për të qenë shëmbullor në forcën e sigurisë Kosovës.